Oh, Ro, si, sa të rejshu. Stacioni! Mirë, o, pari a një të... Ullu, ullu ati këtë tabulina një, shko qoj këtë tabulina atë. Mirë, mirë, gati. Po, kur të filloj të putë? Në të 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 të
Me sa është përdojnë me shumë për të cilë, të cilë. Pa, do se ka më me ujtë? Pa, po më do një dinë si ka të tari vjetë. Gati, po gati lutem. Gati. Dyert lutem dyert.